Dokumentet për t'i dhënë si përfaqen e tokës në gjilek të imarës për një periud 30 vjeqare një kompanije të kryuar vetën pak muaj më parë, kanë dhe në alarm partin demokratike. Në një deklarat për mediat, Arbia Gali u shprejt se Krye Ministri Edi Rama posilet si pronari bregdetit dhe po u shpërblen ministrat e ti. Pas i e shpallim vetën pronar të viz bregdetare të Shqipëris, Edi Rama ka njësu të shpërndaj atë të miqt dhe bashkëpuntorët e ti. Kompanisë bashkëshortit të minisës e jash Olta Gjatshka i është shdën leja për përdorim e një zone bregdetare në Imar për një periud 30 vjeqare. Por agali unë dhënja e si përfaqjes një shtita se të huaj dhe pa eksperiencë është skem e njëjt me atë të incineratorve. Një skem e njash kjo me incineratorët. Adresa e kompanis AGTTC Hotel Management është e njët me dy kompanit e krijuara me punonjës të Artan Gacit. Këto skema të njora për Edi Ramën, ku mishte ti përdorin kompani fantazëm për të mbuluar përfitimet apo parat nga pronat publike. Si pas partiz demokratike, bëshkëshorti i ministre Solta Gjaqka ka përdorur punonjës të ti për të krijuar kompani pas të cilave fshijet Artan Gaci.